Po, zoti Papa, dhe ta sqarojmë edhe pak të pjesën e të folurës së ti anglishtes. Brun, nuk brun, munde, brun. Apo ishte zgjedhja e ti të fliste pak me theks gjerman? Po, jo se e kishte nga dëshira, nuk e fliste dot, ndryshe nuk e qëndruar emri nga Heinz në Henry, qoftë donte të bante identitetin gjerman. Qartë. Ka shërbyer dy presidentëve, jo shumë disa presidentëve, ka qenë me Nixonin dhe me Fordin. Fakt. Reagani nuk e ka pyetur fare, nuk e ka larguar, Trumpi po. Ngelin bendimtar, me Nixon dhe me Ford ka qenë si sekretar shteti. Në rastin, si sekretar në rastin shteti, UÇK-s nuk ka qenë me ne. Ja vetëm diçka. Dhe kjo i duhet të thënë. Edhe pse është një sekondë, zoti Papa, ja ta sqarojmë pak. Pra, si sekretar shteti ka qenë në kohën e Nixon dhe të Ford, por si këshilltar ama ka punuar me disa me Nixonin. Jo, me Nixonin. Filloi me si National Security Advisor me Nixonin, me pazaret që bëri dhe Bushin mendjen të kalon sekretar shteti, Fordi e mbajti. Kaq. Okej. Okay. Mirë, u ndalim pak tek sukseset, tek sukseset në rrafshin diplomatik. Për çfarë dalloi? Çfarë gjumësh ka? Ka marrëveshjet, ka afrimin me Kinën, ka afrimin me Bashkimin Sovjetik. Në shekullin e 21 në rrafshin diplomatik Henry Kissinger, pra çfarë konsiderohen si sukseset e tij, që mbajnë firmën, vulën e tij, vendimet e tij. Është personi që e drejtoi Nixonin ndaj Kinës, e kuptoi i pari që Kina duhet thithur të amerikanët. Gjithashtu mbahet për Jam Kapurin 73-shin në marrëveshjen ndaj dhe mori çmimin Nobel, në fakt e ka marrë për Vietnamin, ku antari tjetër që ishin dy për Nobel nuk e pranoi,